Ja ku jemi sërish së bashku këtëherë në rubrikën Opinion. Me mua në studio është tashmë zoti Ervin Salianji, sekretar për aksionin qytetar në Partinë Demokratike. Përshëndetje dhe mirë se vini në News24. Përshëndetje, mirë se u gjek. Mersi. Zoti Salianji, ditët e fundit kemi parë replik në distancë pas denoncimeve që Partia Demokratike ka bërë për parcela të pretenduara me kanabis, ka pasur një video që ju e keni publikuar. Si është bërë evidentimi i këtyre zonave të mbjella me kanabis? Unë nuk besoj se ka qenë replik, ka qenë shamat, po që se do të thuaj kështu, për policinë e shtetit e cilë është detyruar vetëm të lëviz gurin, për të thënë që jam kapur. Policia e shtetit, pavarësisht denoncimit që kemi bërë, me video në rastin e Luginës së Vlorës, me foto dhe kam shkuar në vendin e ngjarjes, në zonën e Tepelerit, dhe po e them edhe këtu publikisht, që është gjithë zona e mbushur e po e mbjell me parcela kanabisi, nga Salaria, te zona që quhet Antenat e Glavës, Gusmar, Kalivaç e tjerë, të gjithë zonat i gjithë rrethit të Belenës, që përkon të jetë vendlindja e ministrit të vërëndshëm dhe vendlindja e shumicës së drejtuesve të lartë policisë shtetit sot, rezulton që të jetë mbjellë me drogë të rënd. Ja u tregua me foto konkrete, ja u tregua me dëshmi, ja u tregova me video duke shkuar vetë në parcelat e kanabisit dhe policia e shtetit e vetmja deklaratë që ka bërë, se nuk mund të quhet replikë, e thënë që ne e falenderojmë për punën. Policia e shtetit nuk ka bërë asnjë punë fakt. E vetmja punë që bën policia e shtetit sot është vjedhja e taksës prej 30% për çdo rrënjë kanabisi, të cilën na i kanë thënë dhe na i kanë treguar aty banorët e zonës. Nuk është situatë që është vetëm te Velen. Për të qenë sinqert, është situatë në gjithë Shqipërinë, ne kemi informacione që në gjithë Shqipërinë mbillet drogë. Në gjithë Shqipërinë ne kemi nxjerr, kemi publikuar foto dhe u bën muaj që po themi Shqipëria është kthyer në një Kolumbi për shkak të kryeministit Trama, i cili është përgjegjës drejt për drejt për mbjelljen e kanabisit, sepse çdo takse vjel nga trafikantët, nga kryebanditët shkon në xhepat e qeveritarëve dhe të trafikantëve. Nuk përfiton asgjë. Kushdo që ka merak që po banorët e zonës a përfitojnë, po banorët e zonës a punsojnë nga ky aktivitet kriminal, janë gabim dhe nuk mund tolerohen. Po e them që nga ky biznes kriminal përfitojnë vetëm trafikantët, të cilët shfrytëzojnë qytetarë të mirë, qytetarë të papunë, qytetarë të cilët qeveria shqiptare u premtoi që do t'ju hapë 300 vende të reja punë, apo jo. Qytetarë të cilët rrinë në skamje, në varfëri, nuk kanë me se të paguajnë faturën e arritur të energjisë elektrike, nuk kanë me se të ushqejnë, nuk kanë me se të çojnë fëmijët në shkollë dhe kanë gjetur një model të ri, një model të dëmshëm për shoqërinë shqiptare, i cili nuk do i ketë pasojat vetëm sot, por do të ketë pasojat edhe në afat gjatë si plagë e madhe sociale për këtë vend. Shkojnë dhe i shfrytëzojnë duke u marrë 10 apo 20 mijë lekë me termin që aty më thanë quhet qethje. Shkojnë dhe bëjnë qethjen e kanabisit, shkojnë dhe bëjnë vaditën e kanabisit, shkojnë dhe bëjnë mirëmbajtjen e kanabisit. Dhe nuk lejojnë fshatarët e zonës, nuk lejojnë banorët e zonës aty që të marrin ujin për të vaditur duke dëmtuar rënd bujqësinë, duke i hequr punëtorët në për zonat të tjera, duke i hequr nga punë. Nuk ka kamarier në për lokale, më thanë, nuk ka punëtor në zonën e fushkrujes për mobilerit, sepse shkojnë gjithë dhe i kanë marrë edhe me zorë edhe me forcë për të kultivuar bim narkotike. Si mund marrë dhe forcë një person për kultivuar bim narkotike? Ja, bëjo themon. Unë me vete kisha disa persona të zonës të cilët më kishin denoncuar dhe më kishin thënë dhe më treguan për zonën ku hyej për e cila ishte gjitha e mbushur me kanabis të fakt. Ata persona kishin frikë të madhe. Nuk lejoheshin të dilin nga banesat e tyre prej prindërve, sepse e dinin që ishte risk i madh, sepse zona ishte mbushur plot me banditë, plot me makinat shtrenjta në majtë maleve. Ka risk të madh sepse shkojnë dhe i kërcënojnë shtëpi me shtëpi. Sot kam denoncuar edhe një rast tjetër konkret. Me emër, duke i marrë si krapunë dhe duke i kërcënuar që në rast se nuk shkojnë të punojnë për ta, sepse trafikantët nuk mund të shkojnë dhe të punojnë vetë, sepse ata janë të themi krye organizatorë të kësaj, janë njerëz të cilët kanë potencial të mëdha ekonomike, kanë potencial që i vjen për shkak të lidhjeve me qeverinë, kanë potencial për shkak se janë kriminalë të veshur me pushtet, të cilët policia e shtetit, institucionet shqiptare duhet i çonin dhe duhet i izolonin nga shoqëria për shkak të rrezikshmërisë së lartë shoqërore. Ndodh që ata sot janë në krye të parcelave, në krye të punëve për të kultivuar lëndët narkotike dhe kjo situatë ndodhi dhe ishte aty në zonën e Tepelenës. E kam thënë me emër për një person i cili ka qenë dhe është i shpallur në kërkim, ka rastisur që doli para, ishte me motor. Do ta publikojmë edhe emrin, por për shkak se personi, një nga personat që kisha me vete, kishte marrë kërcënim, nuk po e them sot derisa ti krijojmë mundësitë për të siguruar plotësisht për jetën e vetë të familjes.
Gulmoj te ky detaj, si keni mundur ju që të bëni evidentimin e gjithë këtyre zonave që thoni që janë me kanabis? Nuk është e vështirë, unë kam shkuar jo vetëm për të bërë evidentimin, apo për të gjetur një parcelë me kanabis, për të thënë që këtu kultivohet drogë. Jo, ne kemi raste, denoncime të herpasueshme të qytetarëve të cilët nuk kanë më besim te policia e shtetit, nuk kanë besim te institucionet, nuk kanë besim te qeveria. I drejtojnë opozitës, i drejtojnë Partisë Demokratike, i drejtojnë përfaqësuesve të Partisë Demokratike, sepse kanë shqetësim që në çdo zonë po mbillet drogë. Ne kemi shkuar vetëm në një zonë që është 20 minuta apo 30 minuta larg te Pelenës për të treguar që kudo ku të shkojmë ka drogë. E sfidoj policinë e shtetit, ministrin e brendshëm të vi dhe t'ia tregoj më dhën vend aty ku janë parcelat e kanabiset. Për të treguar që nuk ka lidhje direkte me biznesin kriminal të drogës, siç ka treguar deri më sot që pavarësisht se e kemi treguar me foto, me video dhe me dëshmi, nuk kanë marrë asnjë mas për të ndryrë asnjë operacion policor nuk ka pasur deri më sot. I vetmi operacion i cili është i stisur dhe pa sot që kishin ndryrë një nga këto zonat në Memalia i afërt Evelenës janë djegjet e kërcurit të bimës, pasi është vjel dhe pasi është presuar droga dhe është nisur për trafik. Shkojnë aty dhe mbushen proces verbale sikur kanë ndjekur lëndë narkotike, kanabis sativa, ndërkohë që tallen me qytetarët aty dhe të gjithë qytetarët dhe të gjithë fshatarët që punojnë aty në zonë din shumë mirë se si funksionon ky biznes kriminal i lidhur drejt për drejt me Tiranën. Dhe është përgjegjës drejt për drejt e Tirana, sepse ka jo vetëm reagim të madh publik, por ka përdit foto që dalin nga Partia Demokratike, nga qytetarë shqiptarë, nga media, dhe asnjë reagim duke shkuar minimumi që vën policia e shtetit. Po, ka pasi pretendim, është thënë nga policia e shtetit, është thënë që është pasqyrimi atyre aksioneve që në fakt ka qenë duke bërë policia e shtetit. Po në fakt aty nuk ishte policia, po e pat me video, sepse prandaj shkova në një parcelë për treguar se sa lehtësisht gjenden parcelat e drogës në Shqipëri. Mjafton vetëm pak vullnet për të shkuar. Jo më, të kesh vullnet politik, të kesh mbrojtje politike, të kesh drejtimin e institucioneve, të cilën mund ta përgatisësh edhe pa rrezikuar as pak jetën apo pa rrezikuar asnjë moment se mund të dëmtohesh, mund të qellohesh apo mund të kesh rreziqe të tjera nga trafikantët, të cilët po e them ministri i brendshëm, deputet të zonave në disa raste, apo përfaqësuesit e Partisë Socialiste i njohin mirë, sepse janë miqtë e tyre, janë njerëz të cilët bashkëpunojnë dhe ndajnë fitimet nga ky biznes kriminal. Ju thoni është rrezikshme. Fitimet të cilat po e them i mbledhin sot edhe për të shkuar nesër për të blerë votat e qytetarëve shqiptar, sepse nuk kanë mbajtur asnjë premtim. Dëmtimi që u kanë sjellë qytetarëve shqiptar nga ky kultivim dhe ekonomisë shqiptare është i madh. Bizneset sot konkurrojnë me ekonominë e drogës. Të gjitha bizneset sot rrezikojnë dhe rrezikojnë që të falimentojnë sepse nuk mund të konkurrojnë dot me para të cilat përthithen dhe investohen në ekonomi për shkak të drogës. Dikush bën një restorant më të mirë dhe konkuron atë që punon me punë të ndeshme, dikush mbjell ashash dhe nuk mbjell domata dhe kastravec dhe çep dhe produkte bujësore, siç mbjellin gjithë qytetarët shqiptar, 98% e qytetarëve shqiptar, 99% e qytetarëve shqiptar, duke krijuar një disbalancë apo një situatë plotësisht të disfavorshme për disa qytetarë që ju sigurohet apo ju riskohet edhe rendi dhe siguria publike. Ju e shikoni që për ditë ka aksidente sepse policia e shtetit dhe punonjësit e policisë rrugore në Tepelen ishin afër daljes rrugës kryesore apo afër lidhjes me këto zona të cilat ishin me drogë, sepse ruajnë parcelat e drogës, sepse aty e kanë fitimin, sepse aty u kanë thënë shefat aty. Po ruajnë parcelat e drogës, si nuk mundot të kishit asnjë kontakt ju me jo policët ishin poshtë. Policët ishin poshtë, ishin në hyrje të rrugës, ishin në rrugën kryesore. Si keni mundur atë të përtoni? Ka parcel, po e them, që sa bën gjithesh në rrugë kryesore, për tyrë, në fshatrat e sipërme të Tepelenës, në gjithesh dhe sa po filluam maloren të pak të në ditën e shtunë, sepse unë kam shkuar për erë të dytë për të bërë vidin, pasi e pash terenin në ditën e parë, ne janë vën pas disa makina. Makina të shtrenda prej më shumë se 100.000 euro, si G-Class, apo Nissan, apo Jeep Mitsubishi Pajero, të cilët ishin me xhama xhi dhe me targa me makinë me targa tuaj, janë lehtësisht të kapshëm për policinë dhe duket se është bashkëpunimi drejt për drejtë e policisë sepse policia është në hyrje të rrugës. Apo jo, ishin njerëz të cilët kishin jelek, garde apo çanta që ka tregojnë që janë persona të armatosur dhe ishin në çdo pikë të zonës apo të fshatit apo të malit duke ruajtur parcelat me drogë. Kam shkuar ditën tjetër në 4 të mëngjesit me njerëz të cilët punojnë ato zona për të na treguar edhe ata se si vuajnë duke punuar për trafikantët. Na kanë çuar njerëz cilët punojnë ato zona, nga frika dhe nga mundi dhe nga presioni i madh dhe nga dhuna që ushtrojnë këta bandit, këta trafikantë lidhur me qeverinë ndaj banorëve të tyre zonave. Qytetarët nuk kanë asnjë përfitim.
Nuk ndodh si në rastin e Lazaratit, kur është kthyer në një mundësi punësimi, le të themi. Jo, absolutisht nuk mund të ketë krahasim. Lazarati ishte një rast sporadik I cili nuk mundet kurseci që një fshat e masë, sepse është kthyer si simbol që një fshat në ato për masa të konkurrojë me gjithë Shqipërinë, me shtrirjen territoriale në gjithë Shqipërinë që ka sot kanavisi, dhe po e themi aty në Lazarat kanë qenë periudha me vite. Në 2011, kur ka qenë ministër Lulzim Basha, ju e dini që u gjetë një mënyrë tjetër për të ndaluar prodhimi I kanabisit, nuk u lejua që ty në botët më ujë për të vaditur, apo vendosen posta bloqe para yrjes në fshat, duke bërë të pamundur kultivimin e drogës në atë pjesë e cila një si problematike. Sot, shtrirja në territor e drogës është në gjithë Republikën e Shqipërisë. Është me bekimin e ministrit, janë njerëz të cilët janë të lidhur me ministrin dhe me qeverinë dhe në zona të ndryshme të Shqipërisë. Nuk janë banorë të zonës, ata që drejtojnë, po janë banorë të ardhur nga zona kryesisht të Belen. Por është në një mënyrë tjetër, apo jo, edhe për banorët? Jo, është kryer në mënyrë tjetër. Marrin të ardhurat edhe modesta? Jo, absolutisht, jo. Shiko, për ta bërë të kuptueshme për qytetarët, po pse edhe ka në Evropë, po edhe në Shqipëri ka kërkesë për vrasjes me pagesë. Është punë kjo, quhet punë? Jo, por ka mungesë të vendeve të punës. Po çesëm Leoni, është pyetje kjo? Apo jo? Vrasjes me pagesë e gabuar. Po. Vrasës me pagesë kërkohen nëpër Evropë. Mund t'i furnizojmë ne me qenë se jemi të papunë? Jo, është përgjegjësi e drejtë për drejtë e qeverisë që të krijojë vende pune ashtu siç ka premtuar, që të jetë qytetar shqiptar dhe t'i ndalojë me forcë, sepse kjo nuk ka nevojë për të miratuar një ligj të ri. Apo jo. Ka nevojë vetëm për vullnet politik dhe për shkputjen e lidhjes që ka krimi me drejtuesit e policisë dhe me ministrin e Brendshëm dhe me Edi Ramën. Ka një risk tjetër, që është një risk për ndërkombëtarët, që ne kemi informacione të plota, që njerëzit e lidhur me terrorizmin, njerëz të cilët përgatiten për akte terroriste, ushqehen dhe furnizohen ekonomikisht dhe fuqizohen ekonomikisht nga kultivimi I lëndëve narkotike, nga trafiku I drogës dhe I kanabiset. Sot kam treguar edhe një rast tjetër. Do të ndalemi aty. Në fakt, aty doja të kaloja tani. Keni përmendur emrin e një viktime që në fakt datën 25 korrik të këtij viti, kujtoi dhe shikuesit, është pasqyruar si një vrasje pas një konflikti të çastit. Kjo ka tërhequr në fakt vëmendjen e mediave pas deklaratës suaj ditën e sotme. Elidian Pashaj, keni deklaruar që është viktim si pasoje e këtij narkotrafiku. Çfar të dhënash ka Partia Demokratike? Po, jemi në një situatë ku do të lidh me papunësinë për të ardhur këtu, ku papunësia e madhe, mjerimi, varfëria dhe situata e pashpresë në cilën qeveria I ka çuar sot qytetarët shqiptar, bëjnë që të shkojnë kudo ku ka punë dhe të merren me zor nga banditët për të punuar. Ne kemi dhënë të plota nga familjar, nga policë të ndershëm, të policisë shtetit, të cilët punën e policisë e kanë si punë për të ushqyer fëmijët e tyre, si punë për të zbatuar ligjin dhe për të ndjekur rregullat dhe jo si punë për të përfituar në kurrizë qytetarëve shqiptar apo në shkeljet ligje duke I bërë freskë drejtuesve të policisë. Ka ndodhur që viktima 28 vjeçar nga Mallakastra shkon dhe punon në fshatin në një fshat të Kulturës në Topojan. Dhe punon për një krye bandit I cili vjen dhe është banues në Durrës. Një nga Mallakastra, një nga Durrësi që shkojnë dhe e kanë pikën e takimit në Topojan në një fshat të Kulturës në Malet e Vërmetit. Dhe për herë të parë, mbas shumë vitesh, mbas 26 vitesh nuk kemi dëgjuar që në qytetin e qetë për medit ndodhin vrasja. Ndodh vrasje, po e ritheksoj edhe një herë, viktima është një qytetar I ndershëm, I varfër, I cili I detyruar të punojë dhe është marrë me forcë, me dhunë prej krye trafikantit dhe krye banditit 65 vjeçar që ka vënë. Kujtim bavullari, ne kemi të dhëna të plota. Kemi nga familjar dhëna, kemi të dhëna nga policë të ndershëm, po e them, që kanë qenë aty në vendin e ngjarjes, dhe a ka logjik dhe I bëj pyetje policisë së shtetit dhe drejtuesve të policisë, se cili mund të jetë konflikti çastit apo konflikti pronësor? Çfarë të drejta pronësore ka një banues në Durrës dhe një banues në Mallakastër? Mund të ka logjikë? Të cilët shkojnë edhe zihen për konfliktin pronësor apo vriten për një pronë e cila është në Topojan të Kulturës, në rrethin e Përmetit. Unë besoj se nuk ka asnjë lidhje tjetër përveç se trafikut të lëndëve narkotike, kultivimit dhe mbjelljes lëndëve narkotike. Pse konkretisht vrarë pasaj? Zotëria ka qenë punonjës në arat e mbjella me kanabis dhe të kultivuara me drogë nga të themi kujtim bahollarim duke që është vrasi i pretenduar nga ana policisë shtetit dhe Bejolari. Bejolari.
65 vjeç, banues në Durrës me origjinë nga Përmeti, por banues në Durrës i kthyer vetëm për të kultivuar lëndë narkotike, sepse sipas dëshmive të qytetarëve të tjerë, të cilët kanë qenë bashkë me viktimën, kanë punuar në një zonë, kryetrafikanti apo pronari jo vetëm i tokës, pretendon se është edhe pronar i gjithë qytetit dhe pronar i jetëve të njerëzve, i ka marrë jetën atij sepse ka menduar se përveç vaditjes, kultivimit, ruajtjes së lëndës narkotike, viktima mund t'i ketë vjedhur rrënjë kanabise. Kjo ka qenë konflikti pronësor, po që se quhet konflikt pronësor, droga, policia e shtetit, të na i thotë dhe dëfusim edhe këta në jurisprudencë, institut më veda, si vepër penale më veda, që konflikti pronësor për drogën. Dhe pavarësisht se ka ndodhur kjo, pavarësisht se policia ka dieni të plot për ngjarjen, pavarësisht se policia ka dieni të plot për drogën e kultivuar atje, edhe sot e kësaj dite, përveç se ka bërë deklaratë të turpshme në shkeljet ligjit që duhet mbaj përgjegjësi penale, edhe sot e kësaj dite droga ruhet nga persona të tjerë që fitimin që ndahet mes drejtuesve të policisë, mes kryetrafikantëve, ministrit të brendshëm dhe që financojnë drejt për drejt Edi Ramën, të ruan ashtu siç kanë qenë deri më sot. Mirë, një 28 vjeçar humb jetën, antari një familje. Çfarë procedura është të tjera ka ndërmarr familja përveç se ka kontaktuar me Partinë Demokratike? Unë nuk po them se familja ka kontaktuar me Partinë Demokratike, sepse duhet të dini që familjarët jetojnë përditë në ato zona ku qarkullojnë këta banditët. Po them ne kemi informacione nga polici e shtetit, nga drejtues të ndeshëm të policisë, të cilët e kanë parë këtë rast si një rast skandaloz të abuzimit, informacione të brendshme, po njësoj siç kishim informacione të brendshme që na dhan videon apo siguruan videon e luginës Vlorës, apo jo. Dhe policia e shtetit nuk merret me parandalimin, me aksionin për çrrënjosjen e krimit dhe të drogës, por merret dhe kërkon mbret me punonjës të ndeshën policisë, të cilët ju duket e papranueshme kjo gjendje, sepse policia e shtetit nuk është e gjithë njësoj, janë drejtuesit e policisë shtetit, të cilët përfitojnë. Policët janë thjesht viktima, ashtu si qytetarët, ashtu si punonjësit që shkojnë edhe punojnë për të marrë 10.000 lekë apo 20.000 lekë të vjetra për shkak të mjerimit, edhe ato kur ti marrin, edhe ato në dhunë, edhe ato në mjerim, edhe ato duke u detyruar të zihen me banorët e tjerë të fshatit, të cilëve ju presin ujin për vaditje, apo ju presin rrugë të kalimit duke hyrë me postë bloqe, si kur tjetë Kolumbia e apo vendet tjera të Amerikës Latine. Po, zoti Salianji, në fakt ka pasur një reagim nga policia pas gjitha fakteve që ju keni denoncuar në media, është deklaruar e është kërkuar Partisë Demokratike që të shkojë dhe të denoncojë çdo fakt që disponon në prokurori. Pse nuk e ndërmerr një hap të tillë ligjor Partia Demokratike? Policia e shtetit është organi i cili vjet në lëvizje edhe kur ka, po që se ju punoni në media dhe keni vënë re shpesh që një rast mediatik, kudo ku del në një portal apo në një media sado të vogël qoftë, jo duke dalë nga partia kryesore e opozitës, nga opozita, nga alternativa qeveriste, dhe duke shpërndarë në çdo media, policia minimumi që bën një operacion për të verifikuar saktësinë e informacionit që vjen për një element kriminal të denoncuar. Ky është denoncim publik. Unë të njëjtin gjë do të them edhe po të shkoj unë vetë te policia e shtetit. Dhe po që se policia ka nevojë që unë të çoj shkres për këtë situatë, patjetër, ne do të çojmë shkres. Nuk është punë e prokurorisë, është punë parandaluese, është punë dhe detyrim ligjor i policisë së shtetit për të parandaluar, për të çrrënjosur, për të luftuar krimin në Shqipëri. Policia e shtetit pasi bën verifikimin, pasi çrrënjos, atëra i çon prokurorisë. A e dini ju se sot mund të jenë vetëm 1-2 persona të arrestuar për kultivim të bimëve narkotike, pavarësisht se për ditë policia e shtetit bën show dhe thotë që dogjëm ka që rejnë kanabis, ku ka që rejnë ku. A dini që të ketë në një person të arrestuar? Jo, sepse janë të lidhur dhe qytetarët aty më shpjeguan dhe qka? Që policia e shtetit bashkë me krye trafikantët, me banditët aty, mbjellin një pjesë të tokës apo të zonës me kanabis, për të ndarë fitimet vetë dhe mbjellin një pjesë tjetër të vogël për të treguar që po punojnë dhe ata. Dhe për të dalë dhe për të bërë show, por pa arrestuar asnjë, po e them, asnjë të arrestuar, pavarësisht ka pasur vetëm 2 para disa ditësh në qarkun e Korçës dhe nuk ka asnjë të arrestuar tjetër pavarësisht se flitet për mira, rrënjë kanabis dhe drogë të çrrënjosur dhe të luftuar në Shqipëri. Nga shkojnë tonelada me drogë, të cilat i raportojnë mediat ndërkombëtare, institucionet më të rëndësishme të cilat merren me luftën kundër trafikut? Po, a ka ndonjë? Shkojnë vetëm sepse duhet të them edhe këtë, aty ishte pjesa e dytë. Te pjesa ku isha unë te parcela është pjesa e dytë e mbjelljes
Pjesa e parë është korrur, është vjelur, është qethur, apo me çfarë do lloj terminologji tjetër që kuptohet, dhe është transportuar në vendet kryesore të Evropës, apo ka shërbyer për të shpërndarë në tregun vendas. Para të cilat, po e them, është me risk të madh, po cënojnë sot kultivimin në këtë masë i drogës, po cënon në rënd sigurinë kombëtare. Po fuqizon, po furnizon, po ushqen me para të pista terrorizmin i cili për fat të mirë deri më sot Shqipëria i ka ndenjur larg edhe si vend origjine për terrorizmin, por edhe si vend i cili mund të fuqizojë nesër apo mund të furnizojë akte të ndryshme terroriste në vendet e Bashkimit Evropian apo të partnerëve strategjik që mund të jenë Shtetet e Bashkuara. Duhet shërrënjosur dhe duhet luftë e fortë. Nuk ka nevojë për ligj të ri. Ligjet ekzistojnë, nevojitet vetëm vullnet politik dhe njerëz të cilët ligjin kanë primar dhe jo fjalën e ministrit, njerëz të cilët ligjin kanë primar dhe jo interesat ekonomike të kryeministrit, njerëz të cilët duan ta vënë në funksion policinë e shtetit dhe në shinat dhe në binarët e ligjit, dhe jo njerëz të cilët e kanë nxjerr jashtë funksionit policinë e shtetit, siç ka ndodhur deri më sot. Po, a ka ndonjë hap tjetër në fakt që mund dhe duhet të ndërmarrë Partia Demokratike për të luftuar më konkretisht dhe edhe në hapa ligjor narkotrafiku, ju akuzoni policinë e shtetit, akuzoni ministrin e brendshëm, akuzoni kryeministrin. Atëherë, ku duhet të drejtoheni ligjërisht në mënyrë që të luftohet me narkotrafik apo jo? Ligjërisht ne jemi drejtuar policisë shtetit, po i drejtohemi edhe këtu policisë shtetit. Po ndërkohë akuzoni. Ndërkohë, nuk ka se si të keni besueshmëri kur kemi plotësisht besueshmëri tek hetimet, në rast se dikush akuzon një institucion shtetëror që nuk funksionon, pasi ka bërë publike prej vitesh të gjithë dramën që po përjeton sot Shqipëria, të gjithë plagët që janë truvin e Shqipërisë, të vendosura dhe të hapura në çdo cep territorit, atëherë policia e shtetit, ministri i brendshëm, kryeministri, e vetmja gjë që bën është të përgjinishtrojë dhe të shkojë aty dhe të luftojë. Nuk shkon edhe sot e kësaj dite, edhe tani, pavarësisht se i kemi denoncuar me fakte dhe po ju themi kam treguar parcelën e cila është reale apo jo. Policia e shtetit nuk po shkon që ta luftojë. Ka bërë njoftim në fshatrat përballë sot, në Memaliaj, për shkuljen e diku te 5000 rënjeve të bimëve narkotike, të cilat nuk i nxjerr as me foto për të parë, dhe as me video. Nga i se, është në rasti pa shpresë, nuk do të luftohet jo, kur narkotrafiku, ka një shpresë, si ka një shpresë, qytetarë shqiptarë e shohin që kjo ka nevojë për vullnet politik. Okay. Vullneti politik vjen nga ministri i brendshëm, vjen nga kryeministri. Ka ardhur koha që ministri i brendshëm të largohet dhe të shkojë jo si ministër në punë çdo ditë, po të shkojë si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, të shkojë prapa egurave të burgut dhe Edi Rama të jap rrugën me votë të lirë një qeveri e re e cila shumë shpejt po vjen. Koha e dramës ka mbaruar. Mirë, zotë Salianji, ju falenderoj që ishit me ne në studio. Ishte shumë përnesi. Është koha të shkojmë në një tjetër hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak me rubrikën Opinion me një tjetër të ftuar, shëndroni në News24.